Në fakt, Josif Zegali ka qenë i burgosur, dhe kështu që sa po u shumë regjimi doli me njerën me dy artikuj në gazetën Rilindja Demokratike dhe të kohës, dhe kështu që unë me njerë u inspirova nga këto dy letra që a i kishtë dërguar e Enver Hoxhës dhe kërkova takim Josif Zegalit, dhe kështu që pata një mundësi që në mënyrë graduale të kisha një informacion më të boltshëm lidhur me gjithë fortifikimin e Shqipërisë. Çfarë thoshte në ato dy letra që ju intriguan, ose çfarë ju tha juve lidhur me këtë fortifikim? Në fillimisht ai kishte qenë domethënë ai me këtë ide që fortifikimi shërben vendit. Më pas duket nga vetë procesi, nga vetë ajo që thanë dhe parafolësit, investimi i fuqishëm në drejtimin e buxhetit që merë të një para të jashtëzakonshme, gjithë këtë fortifikim, dhe duket më pas edhe një lojnë ndërgjësimi ndaj strategjisë përdorur, sepse si shë argumenton dhe fillimisht ishte një strategji që do t'ishe e përqëndruar në për tunele, gjithë mbrojtja, edhe kjo ishe nga influenca kineze, dhe më pas u mendua që të ishte në sipërfaqe me bunkerët. Kështu që pa u futur në fushën e kompetencave të ushtarake, po ajo që më bënte përshtypje ishte që vetë Josif Zegali fillimisht në letrën e parë tregonte që i drejtoi Enver Hoxhës duke i thënë që kjo është një gjë që duhet të ndryshojmë strategjinë. Dhe më pas, kur dënua grupi i parë i ushtarakve, ai e konsideroi këtë gjë si kur se kjo buronte bunkerizimi nga ato njerës që u ndëshkuan nga Enver Hoxha. Mirë po, Enver Hoxha për kundra zi, do me të ne dënoj për erë të dytë, pastaj duke menduar që nuk ishte më argument që këtë dhja tribonte asaj që u quajt kasta e ushtrisë, por ai ishte i bindur vetë që bunkerët duhet pa tjetër të vazhdonin edhe të mbushtin Shqipërinë si kurse u tha nga të gjithë. Kështu që, por për te i kësaj është diçka një gjë më e komplikuar, unë mendoj. Unë jam në pozicionin e një artisti këtu, kështu që nga njëherë nuk përkon gjua e historianit, nuk përkon gjua e edhe ushtarakve, sepse kanë këndvështrime të ndryshme. Gjithmonë një artist niset nga një lloj, të themi, faktori më sensitiv, të cilin unë konsideroj që bunkerin e shumë të e për si një simbol që ndikon në një psikik sociale, në një patologi sociale. Dhe nuk e përjashtoj që Enver Hoxha... Desha t'ju nga smojt e kjo psikika, se ju thoni që pati një gritje graduale të mentalitetit bunker të vetë shoqërisë. Një patologi komtare. Gjdo një thoni me këta? Do me thënë efektivisht, në qofë se do futemi në një gjuhë psikoanalitike, vetë elementi mbrojtës është element në tjetën kohë edhe izolus, gjithmonë të bënd ty që të projektosh jashtë kësaj mbrojtje armikun që të supozohet që do të sëlmoj në çdo kohë. Dhe kështu që po të shikosh edhe gjithë forma e strukturimit ishte bunkerët, ishin madje edhe stërvitjet që bëheshin në funksion të atij armiku që quhej armiku perëndimor, domethënë quhej armiku që edhe kur bënin qitjet nëpër bunker i vinin apo jo atje, ishte në njërin krah presidenti amerikan apo jo në krahun tjetër presidenti rus, dhe pastaj mendoj që në çdo kohë, domethënë gjithë alarmet, gjithë shoqëria duke jetuar në një alert vazhdueshëm që do të sulmohej, jetonte me patologjinë e sulmit, domethënë çdo natën ngriheshin sirena, edhe njerëzit përpiqeshin të futeshin qofshin në këto shtëpi të kështu.